Kryeministri Edi Rama, në bashkëbisedimet në rrjetet sociale pyetje përgjigje me qytetarët, ka folur për arsimin dhe investimet në shkolla. Kryetari i Partisë Socialiste Rama tha se 238.000 nxënës marrin sot libra falas dhe përsëriti se brenda mandatit të katërt do të bëjnë rrogën mesatare të mësuesve 1250 euro. Shkollat ishin mysybet dhe të gjithë prindrit ishin të detyruar t'i blinin vetë librat për fëmijët e tyre. Ndërsa sot 238.000 nxënës i marrin librat falas. E ti thua s'ka fëmijë. Paga mesatare e mësuesit sot është dyfishuar krahasuar me kohën kur ne morëm detyrën, ishte 420 euro, sot është 950 euro dhe brenda mandatit tonë të katërt do të jetë 1250 euro. Në ndërkohë, po të them gjithashtu se deri në fund të mandatit ardhshëm 430 shkollave të reja që kemi ndërtuar dhe shtohen dhe 200 të tjera. Kur ne morëm detyrën s'kishte laborator, s'bëj fjalë, kishte ca klasa me kompjuter që nuk ndizeshin e që quheshin laborator. Sot kemi laborator inteligjent në 340 shkolla. Dhe brenda mandatit katërt, numri i laboratorëve inteligjent do të jetë 1000, që do të thotë asnjë nxënës nuk do të mbetet pa akses në mësimin e teknologjisë digjitale.